Trajtonaton në një mënyrë filozofike, në një mënyrë një filozofi ezoterike ose brëndësore që drejtohet e drejton zgjidhjen e problemeve të sfidave në cilat ne përballemi nga vetja jonë, nga qendra jonë. Jo nga mënyrë e zakonshme si që e mësuar për ta hedhur jashtë vetes, po për ta gjetur problemin dhe ngecjen brenda vetes tonë. Tash, a është një libër që të këshillon se si duhet të jetosh, por është e rëndësishme që të mund ta kuptojmë. Pse unë edhe Besiana, prej disa vitesh, mëse 3 vitesh, ndjekim mësimet, aktivitetet që përmendi Eva tek Akropoliri në Shqipëri, dhe vetë Akropoliri trashëgon një traditë 60 vjeçare të filozofisë retorike ndër të tjera, jo vetëm këta, dhe kemi marrë përsipër që të mund të transmetojmë ose të përcjellim disa përjetime dhe mësime që ne vetë kemi marrë gjatë saj kohe dhe të mund të tregojmë disa çelësa interpretimi që të mund që janë të domosdoshëm për të përkthyer ose për të kuptuar, për të marrë mesazhin e librave filozofik të këtij niveli siç është edhe profeti. Librat filozofik na flasin, na këshillojnë se si duhet të bëjmë disa gjëra që nuk e mësojmë në jetën e përditshme, disa gjëra që janë përtej atyre që ne mund të perceptojmë, të shohim, të dëgjojmë, por kanë nevojë për dikën ose për diçka ose për të ditur një lloj gjuhe që të kuptohen siç duhet dhe të mos keq kuptohen siç ka ndodhur shpesh. Si mund të marrim maksimumin nga ky prezantim? Eva jo përmendi pak që në fund të prezantimit ne do bëjmë një bisedë me themelusin dhe drejtusin e Akropolit të Ri në Shqipëri dhe mësuesin ton Kastriotin. Unë ju sugjeroj të gjithëve që të mund të shënoni, të mbani shënim në një term dhe një koncept, diçka që ju ka cmon ose të mbani më, dhe të mund të pyesni në fund një biset të lirë dhe ju sigurisht do meni përgjigje që mund të kemë munduar për shumë kohë. Ok, diçka për profetin edhe për autorin. Alim Gibran është një autor në të njohur, disa nga vetë të tim të njohur janë Gibani, Gibani dhe profeti që ne të sanë përmëso, ka lindur në Gibani, dhe në vitë 1923, dhe më pas është vendosë në Amerikë, ku pas një farë kohë, këthe e prapë në Gibani për barurë studimet e ti, dhe prapë në Amerikë për shkak një vdekin për motrës të ti. Khalid Gibran nuk është një autor që ka një disiplinë, ka zëvëruar më shumë se një disiplinë. Karakteristika veçante e Khalid Gibranit është se ka arritur që filozofia ta përzihet nëpërmes poezisë, ndaj quhet dhe poet. Pra, përveç se thotë atë filozofinë e tij për jetën dhe për temat e ndryshme, di ta zbukuroj dhe ta bëj sa më të bukur për dëgjuesin. Gjithashtu ka marrë pjesë në disa organizata stipendia të shkuar, në disa shkrimtarë të vjetër në Amerikë dhe në mënyrë të promovojë fikrisht filozofinë. Si që tha dhe Peshuku, profeti është shqitur vetëm në angjilin për një dion kopje, kështu që është një librat më të duara dhe më të dashura nga autori. Të mbetë një pak të titulli, profeti. Pse është profeti? Profeti se cilit prej nesë si jo diçka në mëndje. Nuk e disim që e dhjeni se cilit për jush, por besoj se është një term i njohur. Qëfar quen Khalid Gibran dhe qëfar duan ne të simbolizoj me fjalën profet? Profeti përfaqëson një njeri i cili arrin që mund zotroj disa përgjigje, disa pyetje që ne nuk i perceptojmë. Është ai person që secili prej nesh në jetë shkon dhe drejtohet, jo për përgjigjësinë, jo për problematikat, jo për të ndarë disa halla për disa fashë teme, por për të kuptuar çfarë ndodhet pas disa pyetjeve që për njerëzit janë ekzistenciale. Profeti është ai që është më i dashur nga gjithë njerëzit që jetojnë, për arsye se realisht do të flasë gjuhën e secilit. Nga punëtori i thjeshtë deri te intelektuali më i formuar. Dhe të djallë e të qesat e vejgjët që hapin dyrë dhe këtyrë pëtjën që mundë një rëmë që kur ka filluar të mendojë. Tek libri, pitet për një histori shumë të bukur, ku Ali Mustafa është profeti që përjetohet, dhe qyteti ku ndodhet është Orfalia. Të dy këta janë simbolika, Ali Mustafa ka realisht një kontekst histori ku ka mëtruar, dhe Orfalia është një qytet konkret, simbolik. Simbolizohet ikja e profetit në anje, shqimi dhe këtu, por e të vërtet nuk është se profeti ikën nga qyteti, kizet për një ikje, për një vdekje të ti, pas 20 vitesh kontribut të qyteti Orfalis. Tidhe të raportin që e ka me Almitrën, e cila është një profet e tjekër për vepra, e cila e fëton
shkelur në fjalë dhe një herë kontributin e tij të qytetit falës. Dhe kështu, gjatë mundimit të përtipur të tekania, njerës e ndryshëm për herë fundit të mundësin të apresin për tematikat ndryshëm cilët e shqipësorë. Dhe kështu nërtohet 26 kapitit të libri, që janë kapitit të vegjët, poetit që shpegojnë shumë gjërat bukura, se cili për neshë mund të gjithë të Atër, si shtam, libri është ndërtuar në 26 proza poetike, të cilat flasin për çështje konkrete që na shqetësojnë jetën e përditshme. Ne kemi përzgjedhur disa nga ato për të folur, sepse nuk mund t'ju transmetoj për gjitha, nuk kemi ekspertizë në të gjitha. Martesa, bukuria, nuk është se na karakterizojnë shumë, kështu që kemi zgjedhur ato për cilat mund të transmetojmë diçka. Dhe kjo është një përmbledhje e saj. E fillojmë vetë vepra, për shkak të gjuhës shumë të bukur dhe simbolike, mënyrës se si është shprehur autori, ne nuk kemi dashur ta perifrazojmë atë, duke mbajtur përmendësh, për të, si thua, mos humbur as pak nga mënyra se si shprehet. Është realisht shumë e veçantë, por e vështirë që të mbajtë në përmendësh. Kështu që kemi përzgjedhur që të lexojmë disa pika më kyçe të secilës dhe mbi bazë të tyre do ndërtojmë ose do themi interpretimin e se çka ka dashur këtoj autori sipas mënyrës që ne kuptojmë dhe perceptojmë. E fillon, autori e fillon me dashurinë ose më sakt dikush një grua thot e pyet Almitra, thot fix, e pyet profetin që të flasi për dashurinë. Dhe disa nga gjërat që e thot janë, kur dashuria ta bën me shenjë, ndiqe atë, ndonë se rrugët e saj janë të vështira e të përpjeta, dhe kur krahët e saj të mbështjellin, jep ju asaj. Ndonë se kama e fshehur me spendve mund të të plagos, dhe kur të flet, besoj, ndonë se zëri saj mund të t'i prish në ndratësira e veriu që kopshtet e ngjerë prish. Sepse, si të kurzon dashuria, po ashtu do të të kryqëzoj, dhe madje, ashtu si të rrit, ashtu edhe të krasit. Gjithë këto do t'i bëjt dashuria, deri sa të njini të fshetat e zemrës suaj. E me këtë mësim të bëheni një fragment i zemrës së jetës. Dashuria është diçka që na udhëheq në jetën tonë që çfarë që lindi, me forma të ndryshme, konkret fenomeneve të ndryshme, është një ndjesi që shoqëron njeriu. Ajo që mundohemi ne të kuptojmë, se dashuria mban të profetit Khalil Gibranit, por edhe librave të tjerë të ndryshëm të psikologëve të tjerë si Scott Peck, është edhe dashuria që ti ka lënë dashuri romantike që ne e mësuar të kuptojmë. Profeti Khalil Gibranit e profeti e ndan shumë bukur kur thotë që dashuria romantike, dashuria që i kushtohet pasioneve dhe epshtona, zjat pak ka gëzim, por nuk dhe kënaqësi, por nuk ka lumturi dhe nuk e ndihmon njeriu që të rritet. Ajo çfarë është dëshuria e vërtetë, ajo që çfarë dëshuria që udhëheq njeriu të ketë aty që nga çasti që vjen deri në çastin e jetës, është një dëshuri rritëse, është një dëshuri zhvilluese. Pra, çfarë kuptojmë me këtë? Do të thotë që njeriu ka marrëdhënie të ndryshme me njerëz të ndryshëm, ku baza e dëshuria me synimin për të rritur. Jo me synimin për të qenë egoist, jo me synimin për të munduar që të përfitojë, që të ketë një interes kundër personit tjetër, jo me synimin për qenë gjithmonë madhës, kërkuar vëmendje, kërkuar gjëra, kërkuar kohë, por me synimin që të kuptoj që ka diçka për të ofruar dhe ai që ofron është besuese për tjetrin. Në këtë mënyrë, siç e thotë Scott Peck, ekzistojnë dy rrafë tek njeriu para të dy njerëz, para se të duan njëri tjetrin, që janë rrafët e egoizmit. Në çastin që ne vendosim të ndjejmë dhe të kemi ndjesinë e dashurisë për njëri tjetrin, nevojitet që këto dy rrafë të egoizmit të shkrihen dhe të formohet një. Kemi synime të përbashkëta, kemi qëllime të përbashkëta, kemi ëndra të përbashkëta dhe të kemi primar synimin për të rritur njëri tjetrin, për zhvilluar njëri tjetrin. Te këtë libër simbolizohet shumë bukur me kadhirën e misrit, me farën e misrit dhe se si deri në fund bëhet buka. I gjithë procesi të profetit, ka të libra të profetit, ndodhë për mes dashuris. Nga të punim një farë që mbin, nga duhet që të nga presim, që të nga bluaj, këndim dhimbje, dhe pas nga duhet që të përpunojnë, në pjekin dhe në fund ne të ofrojnë. Dashuria e rrit njeriu dhe kjo rritje dhe kjo pjekin që njeriu përfiton në një dashuris, është oferta më e mirë që mund t'i bëjë shoqërisë të dashurisë. Një dashuri egoiste, por ofruese dhe që
bashkë me ju qendrën. Një tem tjetër që kemi zgjedhur është fëmijët dhe do lexojmë vetëm një fragment shumë bukur. Ktu e pyet një grua me një fëmijë, profeti që të flasë pak për fëmijët se bindë. Dhe ai thotë, bindë tuaj nuk janë tuaj. Ata janë bindë të dëshirimit dhe jetës që jeta ka për vetë vetën. Vinë për mes jush, por jo për jush. E me gjitha se, ata vinë për njush, ata sërish nuk të përtasin një pra. Mund të përpishni të jeni si ata, por ju që të bëni ata të njëtë me ju. Ju jeni harqët nga cilë bindë tuaj që gjithë të gjalla, lëshohen për para në ajer një jetë. Oke, atere, ka edhe diçka që duhet të lexoj. Mund të përpiqeni të jeni si ata, por mos kërkoni të bëni ata si ju, i thot prindërve, sepse jeta mbrapsht nuk ecën, as vonohet me të djeshme. Ju jeni harku prej të cilët fëmijët tuaj janë lëshuar si shigjeta të gjalla. Artari e hedh shënjestrën në rrugën e pafundësisë dhe ai në fuqinë e tij ju tendos që sa më larg e më shpejt të shkojnë shigjetat e tij. Është edhe një film i animuar për profetin, një film shumë i këndshëm që ose gjerë ta shikoni, dhe në atë film në momentin kur profeti me një stafa i thot një zonje këto fjallë për vajzën e vetë, ajo me një herë i thot i shprehë që s'ka mundësi, fëmija është i mirë, unë e di shumë mirë, kam bërë vete, kam nxjerr vete, nuk do të më tregosh ti. Dhe në të vërtetë fjalët e tij janë pak të rënda, do të them, për mentalitetës e mundësinë se si ne jemi mësuar, për marrëdhënien prind-fëmijë dhe për mënyrën se si na shohin, si pronë të tyre. Ajo që unë do të them është autori bazohet, ose si thua, diçka e ngjashme trajtohet edhe në filozofinë e lashtë, që njihet si rimishrim ose reincarnation, nëse e kemi lexuar në një fajl në një artikull në internet, dhe ka të bëjë, është një film shumë i bukur, Mr. Nobody, që tregon një moment kur fëmijët para se të lindin zgjedhin prindërit e tyre dhe vet një shpirt më superior ose një qenie më superiore vendos që t'i dërgojë fëmijët dhe prindrit shërbejnë vetëm si mbartës, si të trupit tyre fizik, pasi njerëzit janë një shpirt me një trup fizik dhe në mënyrë që shpirti të mund të jetoj, i një vëjnë. Që në jetë vim dhe kemi dëshira tona, andra tona, të mund t'i dalojmë ato, shpesh në imponojnë ato të prindërve, të shoqëris, dhe kjo nga kryon një loj stresi, një loj presioni, pasi qdo dëshirë është një, si tu është një karot që të qonë, diku për të marrë një mësim të caktuar. Dhe është e rëndësishme që të mund të kuptojmë dhe të shkëputemi sa të mundemi nga shoqëria, në kuptimin që të vendosim vetë për jetën dhe të fillojmë ta drejtojmë jetën tonë së brendshmi, siç thot autori. Çdo njeri vjen për diçka konkrete. Okej. Pastaj pjesa tjetër është që flasim për durimin, një pjesë tjetër që prek autori. Dhe a i shprehet në disa fjallë, pak po jetë në qëpë se jetë nga pasjet tuaja, kur jetë një vetën tuaj, atëherë jetë një me të vërtet. E qëpar janë pasjet tuaja, vetë se gjëra që imbani dhe i ruani nga frika se mund t'ju duhe nesër, ata që japin pak nga e shumë të që kanë, janë ata që japin sa për të dukur, dhe dëshira tyre e fshek i prish dhuratat e tyre. Ne kemi përzgjedhur një video që e një mit që transmeton shumë mirë të pjesën e të dhënë, ose mos të dhënë më sakt. A të putem atë me durimin, të dhënë. Është në shqip? Kësa të hapët fletë për një mbret që e mida, dhe ndë si historikë ose morali është materializmi dhe mbitit të materializmi, si që djetë mbretërit kanë për shtetë, por asë një nuk naqë në atë që kanë, edhe Mida është një nga ata klasikët që do vetëm të shtoj pasurin e ti, dhe në procesit sipër, kupton disa të vërteta që se cili për nështë vjenit i që i kupton, në jetë apo mështë. Mi është një nga të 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 një
Ai visto di ciò che mi vedo una cosa. E donde ni si è tomata. E non ti dite di te vega, e vai se ne ti te vuoi. Mira në ndonde se lumëturia e ti mërmate, buron dhe nga babëzia e ti ishte tjil që kalon dhe ditë të ti, duke lumëruar monedat ti beja. Her pasere, bulon dhe trupin e ti me objektet të rritë, si kur të donë dhe të lafin. Mani e ti ishte parar. Një ditë, Dionisi, perëndia e verës dhe e festëve, kaloi nga mbretëria e ti. Një nga shokët e ti, quajtur Silenus, povonohi dhe ulon Dionisin. Kështu Silenus vendosi të bënte një pushim, te kopshtet e famshme të Latinë të mbretërisë. Aty u gjet një mbretëri, i cili e njohë me një herë dhe e ftoi që të kalonte disa ditë tek pallati. Pas kësaj, me i dhe shoqëron këtë Dionis. Perëndia e Hares, shumë falënderues në Midas për mirësinë e tij. I premtoj që t'i plëtson dhe gjithë të dëshirë. Pas ju me ndua, Midas, uroj që gjithë gjë e prekur nga unë të kthehet në arë. Dionisi e paralajmëroi mbretin të mendonte mirë mbi dëshirën e tij, por Midas ishte i bindur. Dionisi nuk mund të bëj asgjë tjetër, dhe i premtoj mbretit që nga jeti, gjithë gjë e prekur nga ti, dhe të kthehet në arë. Ditën e mesme, Mida u zgjua jetën për të parë nëse dëshira e tij do të realizohej vërtet. Zgjati dorën për të prekur një tavolinë të vogël që direkt hyn në anë. Mida kërceu nga lumturia. Por pas prekur një kari, tapeti, dera, pasi në bakës, tavolinë, dhe kështu vazhdoi të rrëponte me çmendurinë e tij në të gjithë pallatin, derisa përfundoi i lodhur dhe i lumtur në një këngë. Ullët e tavolina për të ngërë gjesin dhe mori një të nëfit një të zduar për të ti, për të nuk atër arru. Kure prej, në nëfit një të pjena. Do duhet të nuk asë aroma në pa i prej kur të nëfit, me ndoj që kini. Ka u menduar, mori të hante një kokë rushi, por që gjithashtu u të pjena. E një të gjënë do me bukën dhe gotën e unë. Pa prit ma së flojtë ndjen dhe frit. Lotët mbulluan fityrën e ti, momentin kur vajza e ti e dashur, kyrë në donë, dhe pasi Mida e përqafu, ajo këtyre një statu i brejnë. I dëshpëruar dhe i fiksuar, ngërit i krahë, dhe i lutë Dionisit që të kishte mangini e brejnë. Përëndia dhe gjoj Midën dhe ndjehu keqar dhe i për tërë. I tha Midës të shkonte të lumi paktobës dhe të lanë të duar të ti, dhe a i ashtu dhe bro. Vrapoj për të lumi, dhe u habit duke parë ari që rrithte nga duar të. Kur u kthye në shtëpi, çdo gjë e prekur nga Mida ishte kthyer në gjendje normale përsëri. Mida përqafoi vajzën e tij i lumtur dhe vendosi të ndaje pasurinë me popullin. Që nga ai moment, Mida u bë një njeri më i mirë, bujar dhe mirënjohës për të gjitha të mirat në jetën e tij. Populli i tij jetoi një jetë begat dhe kur ai vdiq, të gjithë qanë në mbretin e dashur. Historia e mbretit Mida është një mit mbi tragjedinë e kobracisë dhe rrëfen çfarë ndodh kur nuk dallohet lumturia e vërtetë. Mida ishte një burrë që dëshiroi që çdo gjë e prekur nga ai të kthehej në arë. Gjithsesi, nuk ishte menduar që dëshira e tij nuk ishte një bekim, por një mall. Lakmia e tij na fton të reflektojmë dhe të kuptojmë pasojat që mund të na shtyjnë të bëhemi sklever të vetë dëshirave tonë. Por janë e konsiderojnë vetën të aftë për të gjuhu
kush meriton që t'i japim diçka. Dhe në këtë moment është një shprehje shumë e bukur që thotë libri, që thotë që pemët në kopshtin tuaj nuk pyesin se kush është i denjë të marrë frutat e tyre. Thjesht prodhojnë për gjithë ata që janë banorë të asaj zonë. Dhe pra aq kohë sa dikush tjetër, fati i njeriu thotë që njeriu duhet të lindë të nesërme, thotë që njeriu duhet të jetojë, asnjë herë nuk është i rrallë të gjykojë a meriton apo nuk meriton një ofertë nga ne. Cila është maja e të ofruarit? Cila është maja e të dhënit? Maja e të dhënit, thotë Khalil Gibran, është të japim pavarësisht se kemi një interes pas, të japim se se kuptojmë arsyen, të japim se se kuptojmë kontributin që ne kemi të shoqëria, dhe ta lidhim atë ka tash një po të japim se se dim që kemi ardhur për një arsye dhe kemi një kontribut për të ofruar tek shoqëria ku jemi. Ta lidhim pak sa të ndryshe, ekzistojnë tre hapa konkret: veprimi, ku njeriu vepron, vën gjëra, ofron gjëra, nuk mendon shumë, mendon të marrë diçka, edhe nga ndonjëherë nuk bëhet rezultati, thjesht e bën kur ta bën. Veprimi i mirë, që do të thotë që e arrin qëllimin që ka, pra që s'ka synon për të ofruar tek dikush për të marrë diçka mbrapsht, i jetë, është selektiv, normalisht, se ka vetëm atë ka interes, dhe së fundmi veprimi i drejtë. Çfarë nuk kupton veprimin e drejtë? Që arsyeja nuk ka rëndësi. Ajo çfarë do marrim mbrapsht nuk ka rëndësi. Mjafton që ne kuptojmë një nevojë konkrete dhe të ofrojmë këtë gjë tek një disiplinë. Ka pa shumë, shumë praktike gjë që bëjmë ne, grupi i librit është një ofertë që ne bëjmë për të prezantuar disa libra të ndryshëm, me dyshjerën e mirë që të rinë e Shqipërisë, rinë të Tiranës, të mund të informojnë për disa temat të ndryshme, pa ndonjë interes pas. Është vështirë, edhe të profeti thuhet, është vështirë që njëri të kalojë të vëtëmimi drejtë, për ndaj disa njësa hapa, por rëndësishme është të fillon nga dikur dhe të fillon të japim, që paku të të vetë jonë me ngusht, mund të heqim pasta interesa. Dhe të kuptojmë që kemi përgjësi për njësi që kemi pra, dhe shmi që të ofrojmë këndri këtyre kohën tonë dhe energjin tonë. Një temë tjetër është puna. Të lezojmë disa fragmente. Një shtatari të afolja për punën, dhe ju përgjishë duke thënë. Ju punoni për të mbajtur hapin e ritmit të tokës dhe shpirtit të saj. Nga se një mundia e të buar e njeriu të nasimit e vitjes e ljeta ljetës, e cila e cënë se të mishë dhe krenare në nështrimin e saj dhe fatmësis. Gjithëherë ju është tënë se puna është një malkim dhe lodha që në fatkesi. Por unë e tëmë se kur punoni ju përmbush një pjesë të ëndrës më plashtë të kësaj toke, që juve ju ishte caktuar si detyrë, atëherë kur vetë të ëndër u përmbush. Dhe çfarë do të thonë të punosh me dashuri? Do të thotë të endesh një veshje me fije të zemrës, sikur atë do ta vesh njeriu juaj me shtret. Do të thotë të ndërtosh një shtëpi me përkushtim, sikur brenda saj do të jetoj njeriu juaj me shtret. Do të thotë që gëzuash të mbi të shfarë atë të kohës të ndjenat të shfarë, sikur gjithë këto fryte do të qijojë njeriu juaj me shtret. Do të thotë që në gjithçka që bëni, të shpërndani frymën e shpirtit tuaj. Ekziston një kështu koncept i përgjithshëm në Shqipëri edhe më shumë, do të njerëzit e urrejnë punën, i qëndrojnë larg asaj, çdo lloj pune që qoftë. Përpiqen shumë që të gjejnë një lloj pune që kanë shumë qejf dhe shumë pasion dhe shumë e përzierë në shoqëri. Dhe një historisht kam dëgjuar nga dikush që ka jetuar vetë në Gjermani, kur vetë shqiptarët e kërkojnë azil, për arsye të ndryshme, për të ndryshuar kushtet e tyre, ka disa kritere se ka një lloj pagese azili, një lloj asistence që ja u jep për të jetuar derisa të gjejnë punë dhe përdor edhe për persona që humbasin punën. Dhe shqiptarët kanë një refuzim për të punuar edhe kur ju gjendet punë, por e kanë shumë mirë që të mbajnë atë asistencën me nevoja minimale se sa të gjejnë një punë sepse nuk është ajo që duan, e tjerë e tjerë, për shumë arsye. Dhe është një nga arsyet që nuk integrohen dot, as nuk përshtaten dot në për shtete të tjera që e duan punën shumë shumë se ne. Autori e thet qartë, i thot shumë qartë këndvështrimin dhe mënyrën se si ne duhet të shikojmë punën dhe gjërat që do të bëjmë, pavarësisht se çfarë bëjmë, nuk ka një punë më të mirë ose një punë më të keqe. Ka punë, ka diçka që ne ofrojmë, edhe thot me një shembull që pema frutat e saj nuk përzgjedh, nuk të përzgjedh ty për të t'i dhënë se kush do i haj. Ti është ofron një frutin e vetë, një kontributin e vetë dhe nuk e gjykon ajo se kush do t'i haj. Në një lloj
mentaliteti për tashmangu, për bërë punë tjetër, apo për dikë mund të punosh, për dikë tjetër nuk mund të punosh. Kjo, pastaj, kalojmë te një temë tjetër e rëndësishme, dhe më thëmë që e kemi gati çdo ditë, autori thot, një grua i thot, më sakt, na folë për gëzimin dhe hidërimin. Dhe Al-Mustafa fillon dhe përgjigjet. Gëzimi juaj e shkiderimi juaj pa mask, dhe një tipus nga dalin të qeshur atuaja, e qysh mund tjetë ndryshe, e sa më thellë ju kryen hidërimi, aq më shumë gëzim mund të nxini. Kur t'jeni të gëzuar, shini thellë në zemën tuaj dhe do të zbuloni se që ka vërtet ajo që ju patë dhënë hidërim, dhe sot gëzim po ju jepka. Pra, okej? Okay. Filozofia dhe njëti që ndjekin filozofin, fitoj një loj veshërije shumë bukur që është nuk shumë probleme. Njëti që duan, ka një veshërije të vërtijës, nuk shumë probleme. Ka një qasë tjetër nga jetës. Shohin sfida, shohin mënyra se si të rritet, mënyra se si të kapërcejnë, disa më finë që janë ja ka vendosur me disi të jetojt dhe kanë atë ndryshme, apo vetë vetë e atyre. Gëzimin e liderimit zakonisht ndahet në fik nga njerëzit që pretendojnë shumë dhimbjen, apo duan që të mos ndryshojnë në disi më kundor, mund të shohin rrethana që janë sigurur nga fati, por të mbetin tek ato. Në qofë se të thinë pa këndin e të ushtruarit, ajo që në thotë autori është interesante, pasi thotë që liderimi si e gëzimin, dhe anasjellës, gëzimi si e liderimi. Si mund të kuptojmë këtë? Se cili për njështë ka kaluar dhimbje, nuk është se dhe një nga ka kaluar dhimbje, edhe që është gjë më normali që bëjnë një kundin e dhimbje? Në dhe një komentar? Qarë. Qarë. Pasi qarëni, keni bërëmor me qarët? Që bërë? Qarë, pra. Qeshë. Ekziston dhe kjo që qanë dhe qesh, po zakonisht pasi kemi qarë dhe kemi qeshur, mundohemi të kuptojmë të ndryshojmë këtë gjë. Humbim një punë, humbim një lidhje, përzitemi, do qajmë, na ulet dhe besim, por që kemi tendencë të bëjmë si njerëz, pavarësisht nëse kemi kontakt me filozofinë apo jo, duam që ta kalojmë këtë gjendje, duam që ta kalojmë këtë lidhje, duam që ka përsëri tek stadi tjetër. Ajo që ndryshon filozofin nga njerëzit e tjerë, është se nga dhimbja nuk shmange, nuk ka do të kësat tjetër, pa marë më të mirën që dhimbja më bjo të nga një lidhje dështuar, nuk i kënë të kënë tjetër, pa marë më të mirën, mësimi më të mirë që më marë nga gjithë që ka ndodhë. Nga një punë dështuar, nuk i kënë të punë tjetër, pa kuptuar mësimi që do të kënë marë. Dhe pikërisht, për lotët, kjo dhimbje që kemi ndjerë, bëhet një mësim, bëhet një farë e artë, brenda nesh, që të jetë me ne për mos gabuar së dyti tek hapi tjetër të puna re, të lidhja re tjetër. Kjo është edhe nga shprej që Buda i ka dhënë njerëzimit që thotë dhimbja është mbarë së dyti. Pikërisht na thotë që në përmjet dhimbjes njëri mëson, ndryshon dhe rritet. Ne kemi dhimbje të ndryshme që kur jemi fëmijë, progresohet dhimbja kur rritemi, kur kemi më shumë përgjegjësi, por mentaliteti i një filozofi, mentaliteti i njëri që dashurohet me dijen, është që dhimbja ka shumë një mësim pas, dhe problemet në vërtet janë thjesht sfida në të kaluar për të rritur ai si njeri, për të bërë më fort, më i dobishëm dhe më i përfituar. Një temë shumë interesante që nuk e kemi kuptuar besoj se shumica prej nesh para se lexonin librin në këtë formë, është për shtëpinë. Në Shqipëri kemi qarë, shtëpia fizike, shtëpia njerëzore është njëta gjë. Dhe është interesante sepse autori thotë që thuam në një popull i rëfales, çfarë marrni për të kryer shtëpive? Çfarë luani ballë për kazyrëve me dhos? Mos keni paqe, shtysin e qetë ku presh një shqia juaj, mos keni kujtime, ato haqe të disbeta që bashkojnë majtë e mëndis tuaj, mos keni farë bukurie që zemën tuaj e shpjen nga mrevina të krijuar në dru dhe burë, të mali shenjë, thuam në një pra, i keni të gjërë në shtëpi tuaja, apo mos keni valë vetë me qënjën dhe lakmin, kundrit me qënjës që tines për vidhet në shtëpi tuaja duko u shpirë si një mikë, për të shumruar më pas në shpije dhe si për fundim në plenar. Dhe më thënë, autori prek pjesën e shtëpis, jo si shtëpia si një objekt, si nëse shumë të shije, dhe i kap
njerëzit ajo pasiguria dhe lakmia për të patur shtëpi sa më të madhe ose sa më shumë shtëpi. Por harrojnë konceptin e vërtet të shtëpisë, që është ajo që ka brenda. Prandaj dhe thuat, nëse shtëpia jote a ka ndjenja, a ka kujtime, a ka përkujdesje dhe të gjitha këto, është shumë e rëndësishme që ne të mund t'i kemi si koncepte për veten tonë dhe të mund mos i shohim njerëzit e shtëpisë dhe familjen si një sfondë iket në shtëpi apo erdhi dhe ky tjetër tani kush e duron, por është shumë e rëndësishme që të mund të funksionojë në mënyrë të shëndetshme ajo që quhet vatra familjare, pa të ketë atë mbrojtjen, atë mbështetjen që na duhet sa herë që jemi të dobët, por edhe të ofrojmë atë ngrohtësinë edhe mbështetjen e kurdo që mund të jesh në atë që quhet shëndetia jonë. Kalim tek pjesa tjetër, veshjen të projekti. Atëherë të një përgjykatëse bëri përpara dhe e pyeti, na bëri përkrimin dhe ndëshkimin. Dhe Al-Mustafa thot, shpesh kam dëgjuar të flisni për ndonjë që ka bërë ndonjë të keqe, si kur a i të mos ishte njëri prej jush, por një i futur, një i huaj për botën tuaj. Edhe gjethja e pemës nuk zverdhet pa djenin e heshtur për të gjithë pemës. Dhe kur një prej jush rëzohet, a i bie për të parlejmëruar ata që vinë pas ti për burin që pengon. Po, por a i bie edhe për ata që para ti, që sa do të shpejt e të sigur të ishin nga këmbët, nuk e hoqën pengesën. Okay. Si që le të kështë një për janë gjithë tika që preken, e para i gjithja dhe tema, që në mështon që, si që dini, gjithja nuk të gjyshke se ju shpet gjithës, ka një proces që tema nuk qonë sa lërë minerali, e cila bëjt që gjithet gjyshke, si pas tinte. Dhe dyta që më rëndësishme, që në kupton me rëzimin, me pengesën, dhe qëfar ndodhë me persona që kanë një farë dedhe për bërë padrejtësi dhe se si reagojnë njerësit e tjerë kundre tyre. Është shumë e freskët historia me atë djalin që vrau në mënyrë makabra qenin, edhe shumica në Facebook filluan me tavarin në mes Tiranës, ta vrasin dhe atë. Kështë reagim për normal që më kujrohu, se më ishë njëri nuk e ndanë dhe drejtësi. Quanë drejtësi nivelin emocional. Pra, freken emocionalisht për diçka që na është bërë, qofte pa drejt apo jo pa prëndësikarë, që përshin e prëndim emocionalisht, pra nuk kemi gjukim pastër, dhe kjo në bëmë që të kemi një kundër reagim, maksimumin e shkojnë vetëm e fjallë, nuk jam marrë njerë jo që të bëjtë diska më shumë, por kemi një kundër reagim verbal kundër të fenomeneve. Ajo që është të rëndësishme që të vedisoni se qofte dhe njerë më i të që të rëndësoni, ka ndikime gjithë shëqërinë të kërëkimi ti. Kriminit më i të shëqërinë tonë nuk është bërë kriminit vetë, por gjithë shëqëria mban përgjegjësi për të. Kjo është shumë e rëndësishme. Tjetër shumë e rëndësishme është që ne duhet të kuptojmë që përveç se të drejtojmë gishtin, të gjykojmë personin tjetër, mund të kuptojmë nga ajo e keqe që i ndodhi personit tjetër, nga ajo dëshirë për të bërë një të keqe, nga ajo pak thellësi mendore, ne në mënyrë që të gjykojmë një person. Mund të mësojmë që ne të drejtojmë ku jemi, të mos sillemi si ai, mund të mësojmë që ne fëmijët që do kemi në të ardhmen, mos i edukojmë si ai. Mund të mësojmë të kuptojmë fenomenin dhe të kemi një gjykim më pasur që të parandalojmë përbërësat e rinj. Nëse mbetemi tek gjykimi, nëse mbetemi tek paragjykimi, se si rregull filozofi ka gjykim, por jo paragjykim, ai që ndodh në shoqëri është në vërtet komentoj kundrejt diçkaje dhe mbetemi aty. Komentojmë pozitivisht, komentojmë negativisht, por nuk zgjidhim asgjë. Është shumë e bukur të dish që ke fuqi për ta ndryshuar shoqërinë. Por, zakonisht, ajo që na pengon, është se ne jemi shumë vetëdijshëm që për të ndryshuar shoqërinë duhet të futemi tek gjëja. Duhet të marrim vesi, duhet të angazhohemi, duhet të njohim mirë edhe të njerëzit që duhet të ndajmë qëndrim. Kjo është ajo që është së njëri. Por, siç do të përmendim më vonë, se cili prej nesh ka fuqi ta ndryshojë diçka që se i duket e padrejtë me veprim. Në çështë nuk vepron dot, atë duhet të jesh mbi dakord me ta. Cili prej nesh ka ndër vetë? Por, nga ata që përpara nesh kam gabuar, gjë më mirë që mundoj është të ndjej mësimin. Siç e tham me dhimbje, ne jemi mëson me dhimbje, faktin që lecem vetes një farë dhimbje, do të parë që ai tjetri e provoi, nuk pa sukses, ka rënë dhimbje që ne mund të mësojmë vetë si. Një temë tjetër shumë interesante
Janë digjet. Juve ju pëlqen që të miratoni digje, por edhe më tepër ju pëlqen që të shkrini ato. Ata që shohin vetëm njëjet e tyre, ky është digji i tyre. Çfarë tjetër është dieti për ta, në mos një shpërndarje stilesh? Janë disa fjali simbolike që në shprejt autorit, por si po të bazojmë edhe tek një tjetër filozof, një njës i mirë i politikës dhe i sjelleve njërzore në qeveri, filozof kines Konfuci, që thot, ose shkrua në një nga libra që mund të kemi një shëqëri të shëndosh, pra që të mund të kemi sam pak gjethet të zverdhura dhe njerës që nuk i respektojnë ligjet dhe që bëjnë veprime nga më të ndryshme, nevojitet që ta fillojnë nga individi, nga morali individi. Dhe nevojitet që individi së paku të ketë një lloj zbatueshmërie ndaj ligjeve. Pra, të mund jo të shkruajmë ligjet dhe të ankohemi nëse janë të mira ose jo, por të përkujdesemi që ti zbatojmë ato, nëse s'kemi fuqin që ti ndryshojmë. Janë dy gjëra. Siç e bëri dhe Platoni, ose i pranon ligjet ashtu si që janë, ose bën diçka më të mirë, ofron diçka më të mirë për shoqërinë, dhe indikon ligjet dhe bën disa ligje më të mira. Por është e rëndësishme, tham, që kemi një lloj ndeshmërie me vete në zbatimin e ligjeve që kemi pranuar dhe marrë përsipër dhe në vendin dhe shtetin ku jetojmë. Nga këtu mund të filloj që të kemi një shoqëri më të shëndetshme dhe të shmangim shumë krime ose shumë sjellje që s'ka pëlqejnë kur i dëgjojnë që i bëjnë tjerët apo njerëzit në tapër. Okej? Okay? Dhe një orator i tha, na fol për lirinë. Dhe ne kemi përzgjedhur që dhe asë është pjesë e vetes tuaj, ajo që qafet do të doni ta hiqni për të bërë më të lirë. Në të vërtetë, të gjitha gjërat gjallojnë në qenien tuaj në një gjysmë përqafim të përheshëm. Ajo çka dëshironi dhe ajo çka ju tmerron, ajo çka ju neverit apo çka ju dëdaton, çka ndjeni dhe ajo çka shmangni doni. Gjallojnë këto gjëra brenda jush si drita me hije, si çift i pandashëm. Një temë ose një pjesë ku trajtohet shumë mirë pjesa e lirisë ose e falë mungesë së lirisë, një kemi përzgjedhur një video për ta trajtuar prapë në shqip. Po. Shpjegoj Platonit. Tjesh, a të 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 nëse të minuta një që të që në pjesën e... Një shpërë, e një gjatë shumë e kjo në vëtërë, me të cilën në ndërë shumë njërës të lidhë me zëgjive dhe të urë në vendet e tyre. Të njërës ka i tua gjithë në ty, dhe nuk i njërë këtë të njërështë. Nuk ka dritë në të dalë të shpërë, dhe në mërët janë të rejta. Për balë tyre, ndërët një mërë ma, si një ekran. Nga mëra pa këtyre njëzve, vjen një rrezë dritë, e cila hyrën brenda e hyrje shpërës. Para kësaj shpërë, kalojnë njërës në ndryshëm, një të cilë për shfaqin në mullin e kranë. Banorët e shpellës ndjehen të mrekulluar me efektin e këtyre formave në mullin e kranë. Gjithashtu, ata mendojnë se këto hije janë të vërteta, e nëse do të kushtojnë më shumë vëmendje, do të arrijnë suksesin e tyre. Për më tepër, ata shpenzojnë orë të tërë duke biseduar mbi hijet që shohin në ekranë. Nëse njërë ka të përgosur për kësaj shpele, do të arrinte të thyrët e zinqyrit të ti, dhe të rritje jashtë shpeles. Atëherë do të vërënte me një herë që format që ka parë gjatë gjithë kohës, nuk kanë qenë asë gjithë, veç se hijet e formave të vërtetë. Platoni, po të se kërë njëri do të shmele, nëse nuk do të arrinte të mësohi me dritëm, dhe shdo gjithë tjeder e shpeles, dalë në dalë. Nëse të mësohi me dritëm, atëhera i vetë të zbulon të se drita direkt është arsua indirekt e iluzion në shpërës,
Dhe të kuptojmë të se realiteti nuk përbëhet në hijet, por nga vetë gjërat që ndihon dielli në hyrjen e shpirtit. Kjo dihet nga zhnerata të në njëri të lutur, një njëri të ditur, i cili tani tuti nuk të donë të kthehen në skllavëri brenda shpirtit. Por nëse vendos të rikthehet nga dashuria e tij për njerëzimin, atëherë gjatë rrugës së kthimit dhe brenda shpirtit nuk do të shikojë asgjë. Sytë e tij që ishin mësuar me mendjen e diellit, duhet të përshtatet në përsëri me mësimin e shpirtit. Fjetë mundohet të shpjegoj banorëve të shpellës se i ka mështruar, se hijet e botës që jetojnë nuk përbëjnë realitetin e vërtet. Por ata do të tallen me të, dhe duke besuar se është i çmendur, do të mundohen ta dënojnë për shakat e supozuara të tij. Dhe në fund do të mbejnë, do të vrasin. Historia e shpellës është alegoria e jetës së shumë njerëzve të ditur. Banorët e shpellës simbolizojnë mirinë e përditshmërisë, ndërsa dielli simbolizon dijen e vërtetë. Ai që bërtis shpellën dhe vendos të rikthehet zyrish, simbolizon ata njerëz që kanë gjetur dijen dhe kanë vendosur të ndajnë me njerëzimin. Sipas Platonit, ne jetojmë shumicën e kohës në botën e hijeve brenda shpellës. Askush nuk zgjedh të jetë në shpellë, por nga aty e nisim të gjithë. Mënyra për të dalë nga shpella, sipas Platonit, është filozofia.
attacking it hard? Janë edhe arsyeja dhe pasioni edhe mendja dhe zemra
janë brenda nesh, janë qenie që kanë nevojat e veta, dhe kanë mënyrën e vet si funksionojnë. Beteja jonë ose vetes tonë qëndron se këtë duhet të dëgjojmë. Në disa raste shërben një, në disa të tjera shërben një, nuk mund të bëjmë njëra pa tjetër, dhe mënyra më e mirë është ajo e fundit që të mund të harmonizojmë. Por një fjalëgoje është mund të harmonizojmë mendjen edhe zemrën, se çfarë e lehtë, dhe për këtë nevojitet shumë përpjekje, prova, të mund të provojmë gjëra, të mund të trajnojmë të dyja këto qënje brenda vetes, qoftë mendje, ta edukojmë si duhet, qoftë edhe zemrën, ta edukojmë si duhet. Pasi nuk mund, natyrshëm nuk e dim se çfarë duhet zgjedhim dhe çfarë është më e mira për ne. Duhet të provojmë gjithmonë. Okay. Dhe për miqësinë, thot autori, ne kemi përzgjedhur dhe qëllim tjetër mos pas në miqësi, veç kërkimit brenda shpirtit. Në udasht zbaticën tuaj ai të njoh, baticën tuaj njoh gjithashtu. Okay, për më tepër vazhdo të fjala. Po. Edhe këtu është nevojë të sqarojmë disa gjëra. Ai që thotë autori në vërtet thjesht fikse miqësin, por së shumti do të kuptojmë që miku nuk është personi që neve kemi shok, miku nuk është personi që neve marrim prej tij, miku nuk është personi që plotëson nevojat tona, nuk është personi që ekziston aty sepse ne kemi diçka për të marrë nga ai, por është për te këtyre gjërave. Në të vërtetë miqësia reale që ka secili prej nesh në heshtje, si se sa duket se jashmi, është ajo miqësi e cila na lidh me disa persona me cilët nuk kemi asgjë për të marrë, asgjë për të përfituar. Janë vetëm ato persona realisht që i përkasin rrjetin tonë miqësor, dhe të mbeten shok. Të qenit shok dhe të qenit mik me dikë ka një diferencë të madhe. Çfarë synojmë me miqësinë? Kuptojmë që në të vërtetë nuk ka gjë më të bukur se njeriu të ketë pranë vetes njerëz që ndajnë me të qëllime të njëjta. Nuk ka gjë më të bukur se njeriu të ketë pranë vetes njerëz që ndajnë me të disa gjëra që janë kanë për dëshmërinë tonë. Jo vetëm hallet të puna, jo vetëm hallet të shtëpia, jo vetëm hallet të familja, por disa elemente të tjerë. Një ëndër përbashkët, ndoshta, një dëshirë përbashkët, një interes përbashkët që e kanë për dëshmërinë tonë. Dhe këto janë të rrallë tek mesi jonë. Janë ato me të cilin nuk kemi nevojë shumë smartphone-in kur dojmë kafe, thjesht e dimë që jemi aty me ta dhe mund të kalojmë orë të tëra për një tjetrin, duke rritur një tjetrin. Kjo është diçka shumë e bukur që qendrave ne kemi mësuar, edhe unë të shiku, që miqësia është e rrallë dhe është gjë më shumë që ka një unjet, por në që se ka karakteristika të tila si të bujare, të rritëse, dhe tjetë pa këto interesat e vogla, pa këto dëshirët për të marrë në tjera. Fjala është tema tjetër që do prekim. Kur në rrugë ose në sheshe të tregut, takoni një mik, lejojeni shpirtit që buzë të alëvis dhe gjuhën të adrejtoj. Nëse në shpirtin tuaj, a i dhe të ruaj të vërtetën e zemës tuaj, ashtu se shkujtohet shia dhe ens. Atëherë ku një gjyra është haruar dhe ku pa shkujtohet. Dhe Platoni e thot shumë bukur rëndësin e fjallës, njës të zakonshëm, për më studon një tem tjetër, Platoni thot që flasin se kanë diçka, duhet të thonë diçka, sa për të thonë diçka, dhe njërzit e mençur flasin nëse vërtet kanë diçka për të thënë. Rëndësia e fjallës ne harrojmë shpesh në përditshmëri, se qa pesh e ka, ndaj dhe shojmë fjallë pa vënd, ose flasim atere kur nuk duhet, apo nuk flasim atere kur duhet, dhe kjo harmonia për herë është një dilemë që na përshpison, nuk dim të dëgjojmë dhe të jemi marrës të mirë aty ku mund të mësojmë diçka, dhe nuk dim të flasim, pastaj mund të japim diçka në këmbim. Për këtë arsye, edhe diçka tjetër që flet autori, është e rëndësishme që njeriu, nëse fillon e drejton veten nga brenda, dhe t'i flas
zëri, brenda zërit tuaj, veshit të veshit të ti, se shpirti ti do të ruaj të vërtetën e zemrës suaj si shia e verës mbahet mend. Kur mikun tuaj takon i rrugës e në pazar, shpirti i lëviz buzët tuaja dhe gjuhën tuaj a i drejton. Pra, të mund të flasim më shpesh me arsye, të mund të flasim nga zemra tonë, nëse interesojmë për dikë, apo dhe jo gjithmonë çat na vinë në mendje të mund ta shprehim me fakt fjalë. Okej? Dhe ti të shumë buzë dhe koha? Për kohën, dhe ne kemi përzgjedhur, dhe mirë e din që e djeshmja veç kujtese të sotmes është, dhe e nesërmja veç ëndra e të sotmes. Qa duhet të temi me këtë? Ajo që është më rëndësishme për kulturët e koha, është një fenomen shumë të ditëshëm që i ndodhë shumicës, që jemi gjithë kohës si një njëri ka për në të dy anët, që është shkuar e jonë dhe arme. Dhe këtë tërheqje e madhe që i bëjmë vetës, në bëjmë që kumbasim gjëmë që mua që kemi që është të shpeshherë dim të këshkuar ajon për një fjallë, për një dështim, për një dështar paralizuar, ose këthemi të kardën ajon për një dëshirë, për një ëndër, e cila sënëm që tali. Problemi është arëm që jetë jetën të tashme. Gjithashtu, dhe qëka tjetër shumë rëndësishme për kohën, është kuptojmë se koha ajon është jetë ajon. Momentet bën jetën tonë, ditët bën jetën tonë, orët bën jetën tonë, dhe pa pritur, koha ajon është jetë ajon. Synimi i njeriu që merr filozofi, synimi i njeriu që synon që formohet që pritet, është të kuptoj çfarë janë ato gjëra të jetës ati që japin kohës një rritje vertikale, që japin kohës një moment, që japin kohës një ndryshim, e cila do mbidhet tek zemra e tij dhe nuk mund ta harrojë pavarësisht sa kalojnë ditët. Është shumë e thjeshtë për mbajtur në mend cilat janë këto fragmente të kohës tonë ku ne kemi arritur të kemi një projektim real, këto fragmente të kohës tonë ku ne kemi arritur realisht ta çojë, ta vertikalizojnë kohën, thjesht kthehemi pak tek jeta jonë. Do kuptoj që 90% ditës e humbasim, nuk e kuptoj më mirë, nuk është më repetimi tonë. Shumë pak janë ato gjëra që realisht ne mund të mbajmë si sot, nuk kthehen projektimi si sot. Jo ato eksperimente të fenomenale që mbajnë në atë që ta ajo para 10 ditësh, po synimi është për gjëra që na bëjnë realisht lumtur dhe mbushin zemrën tonë, për ato projektime që nuk janë thjesht për dëshmëri. Dhe pikërisht ky është synimi i kapitullit të kohës. Dhe fundit, që kemi përzgjedhur, është një temë shumë interesante, që është vetënjohja. Për vetënjohjen gjithashtu kemi përzgjedhur një fragment të lexuar, dhe një burrë tha folja për vetënjohjen. Dhe ai përgjigj duke thënë: "Zemra juaj i njeh në heshtje të fshehtat e nesër, por veshja juaj është i etur për zhurmën e asaj çfarë zemra njeh. Të shprehni dhe të doni atë që nga herë keni menduar. Me dorë do të doni të prekni trupin lakurish të ëndrave tuaja. Sepse vetja juaj është një det i pakufishëm dhe i pamac. Sepse shpirti ende dhe për diçka shtiqet. Shpirti nuk ecën në një vit të drejtë, e as nuk pritet si një kallam. Shpirti shpaloset për si një lule lotusi në detalin të kamon." Vetënjohja, autori më thënë e quanë si qesin ose zgjidhjen e të gjithë këtyre dilemave dhe problematikave që na shkaktojnë në jetën e përditshme, të gjitha temat, dhe ne edhe jo më kohë të lamë të fundit, që do thotë vetënjohje që të mund të kuptojmë se kush na i bën lëmsh, të mund të kuptojmë si funksionojnë ato pasionet dhe arsyeja jonë, të mund të kuptojmë se cilat janë ato gjëra që duam, pse i shmangemi disa punëve, pse i shmangemi disa përballjeve, të mund të kuptojmë që do në bëjmë realisht, më thëmë, pse kemi vështirësi të zgjohemi në mëngjes, pse kemi aq shumë konflikte me të gjithë, disa njerës si durojmë do të afër dhe disa të tjerë janë më të mirët në botë. Për gjitha këto pyetje është e rëndësishme që të mund të drejtohemi nga brenda dhe të kemi një njohje sa të pak të vetes, që të mund të kemi një përgjigje dhe të qetësohemi, që jeta jonë të filloj pak na pak të marrë kuptim. Shumë nga këto gjëra që ne mundëm të transmetojmë deri tani, i kemi dhe shumë nga pjesët që autori këshillon tek libri se si duhet bërë gjërat, i kemi mësuar dhe i kemi bënë në praktik tek gjatë këtyre 3 viteve dhe pak, pak të flasë për veten time, tek kursi që kam filluar dikur, dhe
që është i kombinuar si shtaj me një pjesë mësimesh teorike në aktivitete, mësime filozofie, mësime psikologjie dhe të tjera,